Pa logjistikë adekuate, pa transport të dur, adekuat, do të ishte pa mundur që bujku të prezentonte dhe të gjeronte inserte apo fragmente për emisionin e bujkut. Fal Nureddin Bajramit, pronar i Hit Flores, ne jemi tash këtu në një lartësi, pazëm dikund ka 1800-1900 metra mbi. 1800 metra, po. Edhe këtu është një punishte e Hit Flores. A ka diçka, po vrenë diçka këtu që... Po, këtu sa... Po, po, na kemi një pjesë të bashkëpunëtorëve ose kooperantave që grumullën këto bjeshkët e brodit, ose bjeshkët, pjesa bjeshkëve të qarrit, ku po në pjesë kjo, nësi jashtë mbi 1800 metre, tu sa po u shkrinë kjo bora këtu si shpeshin edhe jugë, edhe ka filluë kjo shafroni jegër tu, fillon dalgadale dhe agulicja, ndesa pjesën tjetër ma poshtë, vetëm jenë të grumbulluë agulicjen për momentin këta kooperantat, ose farmerët tonë. E përveç bjeshkët brodit, ka gjithandaj gjitha bjeshtë e sharit ka mundësi. Po, na veprojmë, domethënë këtë bjeshkën e sharit, duke startuar prej kufinit Shqipërisë, domethënë rreth bjeshkëve të Brodit, bjeshkëve Resteliçës, pjesë zonës Brezovicës atje deri kufin e Maqedonisë. Domethënë këto bëjmë pjesë këto këtë bjeshkët e sharit. Përveç Agulicës, cilat janë? Po këtu përveç Po, përveç Agulicës edhe bimve tjera, në këto bjeshka bëjmë grumbullimin e Boronicës Segër, Manaferë Segër, edhe Dlinës, to pjesën shumë të pasunume, sidomos me Boronicë kjo bjeshka brodit. E këpurdat atje që insertum? Po, këpurdat nuk bëjmë pjesë, tu bëjmë zonat matulta, vetëm në përpyje edhe zonat matulta. Këtu, po sa qërishë të shumë e pas me kjo bjeshkë me bimë medicionale, me qajrat ndryshëm, edhe sidomos me borovnicë. Po shi që këtë tu jenë, do me thënë, në kurs kam parë në rast, fillimisht kemi ardhë me kërë këtu, së ndërsa këtu nuk mundin me ardhë me maqina, këtu kryesisht vinë në kamë, jese me kuaj, në për këto bjeshka, se nuk ka infrastruktur për maqineri. Dhe sigurisht që në tatëmën... Edhe këtu ashtë kjo pjesa 100% e pa ndotur, shumë është bio e pa prekur, do më thënë një kvaliteti super i lartë i këtyne bjeshkëve, është e produkteve këtyne. Është një bim tjetër shumë e përhapne dhe shumë ka qenë, ka pas trek, vitëve 90-a, 80-a një bjeshkë e nemona, ta është të shumë të alpet shqiptarë, ati është pelimi, thuj pelim. A ka këto bjeshtë? Këtu nuk ka pelim, ka zonat ma tulta, të na gjithashtu, është një bim që shumë e shuron edhe ku e lufton në sheqerin, të më thënë këta njerës që jenë me probleme diabetis, ata shumë është ajo, shumë është e mirë për diabetet që... Grumbullohet atje edhe... Grumbullohet edhe atje, po ndërsa zonat ma tulta të na dhe na grumbullohet atë pelimin. A i fillimisht grumbullohet, më ndaj zijet edhe si i vokët pithë, ma shumë i mirë. Ka edhe a i trek? Ka trek, gjithashtu ka trek, tu gjithë e ka edhe rajnë sansi, jose lituana sansi, dhe më tanë, Gentiana Lutea, për ata, tu jemi afer me kofi me Shqiprinë, ata pak është zhdukje si për ajo, se ma shumë e shkatru me. Do të thëta nej? Nuk ekziston. Nuk ekziston edhe vinë ta... Ligi për mbrojtje. Po, edhe vinë në një pjesë tonë. E kanë gjerë atje tash lakmojnë të nej. Po, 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 po